Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës është tashmë aeroporti me fluksin më të lartë në rajon, me mbi 2.8 milion pasagjer, vetëm gjatë 4 muajve të parë të vitit 2024. Në rritjen e fluksit të fluturimeve kanë ndikuar linjat e reja që kanë nisur fluturimet nga Tirana dhe rrjedhimisht i mundësive për lidhje me vendet që më parë nuk arriheshin lehtësisht. As of today, we are about 2.8 million passengers already. Ne jemi tani tek mbi 2.8 milion pasagjer, që është 65% më shumë se e njëjta periudhë vitit kaluar. Këto shifra bëjnë Tiranën aeroportin me më shumë fluks në Ballkan, përjashtuar Athinën. Druaj se mund t'ja kemi kaluar edhe Sofjes me këto të dhëna. Kjo tregon se sa shumë është rritur trafiku aeror nga kompanitë si Iberia dhe British Airways, që posillin gjithnjë më shumë njerëz për të vizituar Shqipërinë. Mbërritjet për 3 mujorin e parë të 2024-s janë rritur me 45% krahasuar me vitin e kaluar. Ne shpresojmë që ta mbyllim vitin me 9.3 milion pasagjer. Turizmi po bëhet një element i rëndësishëm në prodhimin e brendshëm bruto të këtij vendi dhe aeroporti është një prej faktorëve. Kjo është një sfidë për skuadrën time, për Kastrati Group. Siç e shikoni, ne po investojmë dhe po zgjerohemi për më shumë pistë avionësh, po zgjerojmë terminalin, po zgjerojmë pistën. Një prej linjave më prestigjioze në botë, Iberia, i është shtuar së fundmi listës së linjave që operojnë në Shqipëri, duke lidhur Tiranën me Madridin me 3 fluturime në javë. Përmes Madridit, tashmë udhëtarët nga Shqipëria kanë mundësi të lidhen me të gjitha kontinentet. Ne jemi fokusuar në menaxhimin e pasagjerëve që hyjnë në Tiranë gjatë verës. Shumë shtete spanjoll po vinë për të eksploruar Shqipërinë, por përgjegjësia ime është që të sjell në Shqipëri dhe në të gjitha vendet e tjera një udhëtim normal dhe sigurisht të zbulojmë destinacionet tona në Spanjë, siç kemi bërë me rrjetin tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Amerikën Latine. Pra ne shpresojmë që me suksesin e fluturimeve në verë, më shumë njerëz nga Shqipëria të vinë tek ne. We just opened a few weeks ago. Iberia është pjesë e grupit EAG, ku bën pjesë edhe British Airways, e cila gjithashtu prezente në Shqipëri që prej vitit 2006. E kujtoj momentin kur nisëm punën në Shqipëri në vitin 2006 dhe tregu ishte jetur për të rritur dhe për të ndërtuar rrugën tonë me 3 fluturime në ditë. Pre rreth një viti Shqipëria po përjeton një bum të vërtet në sektorin e turizmit, ku shifrat e turistëve rriten muaj pas muaj. Pritshmëritë janë që ky sezon të tejkaloj shifrën 14 milion vizitorë në Shqipëri.